Horoskopi 7 shkurt 2026, Dashi, sot, Dashi mund të gjej veten duke u kthyer pas në kohë. Duke menduar thellë për ngjarjet të fundit, fjalë të thëna apo vendime që kanë lënë gjurmë në zemrën tuaj. Ka një energji serioze rreth jush sot, jo domosdoshmërisht negative, por reflektuese. Mund të preferoni të mbani disa mendime vetëm për vete, ndërsa brenda jush po zhvillohet një analizë fortë emocionale. Kujdes në komunikim, yjet tregojnë se sot mund të jeni pak impulsiv në fjalë. Një koment i nxituar apo një keqkuptim i vogël mund të krijojë tension pa nevojë, mos nxirr. Përfundime shpejt për atë që të tjerët po përpiqen të thonë. Dëgjo më shumë, fol më pak. Me kalimin e hënës në shtëpinë tuaj të tetë astrologjike, ndjenjat thellohen. Kjo është zona e transformimeve, emocioneve të fshehta dhe reflektimit të brendshëm. Sot nuk është dita për të vrapuar pas projekte. Demi, sot energjia e ditës të tërheq fort drejt jetës personale. Demi. Mendja dhe zemra mund të mos jenë plotësisht në harmoni, duke sjellë një ndjesi të lehtë shpërqendrimi ose lodhjeje të brendshme. Mund të ndihesh sikur ke shumë gjëra për të bërë, por pa e gjetur ritmin e duhur. Astrologjikisht, ka një prirje për teprime sot, në mendime, në fjalë, madje edhe në premtime. Qielli të këshillon të mos ngresh pritshmëri shumë të larta, as për veten e as për të tjerët. Zëri yt i brendshëm është hudhërrëfyesi më i saktë sot, ndaj mos e injoro. Kohët e fundit ke qenë shumë i kërkuar nga të tjerët, njerëzit kanë mbështetur tek ti. Kanë kërkuar kohën dhe energjinë tënde. Tani universi po të sinjalizon se ke nevojë për pak qetësi, hapësirë mendore dhe pushim emocional për të sqaruar mendimet dhe për të marrë vendime të rëndësishme, ndërsa dita ecën përpara, energjia ndryshon. Dëshira për shoqëri rritet dhe zemra hapet më shumë drejt të tjerëve. Mund të ndihesh i thirrur të mbështesësh dikë, të dëgjosh apo të kalosh kohë cilësore me persona të afërt. Bisedat marrin një ton më të thellë, tema të fshehta. Ndjenja të pathëna dhe mendime intime bëhen veçanërisht. Tërheqëse sot, mesazhi astrologjik për Demin, balanco qetësinë me shoqërinë. Mos u lodh duke dhënë më shumë se ç'mundesh, por as mos u mbyll plotësisht në vetvete. Binjakët, sot dita paralajmëron kujdes në çështjet financiare. Binjak, nuk është dita më e përshtatshme për blerje apo vendime që lidhen me paratë, pasi energjia astrologjike sjell prirje për teprime dhe informacione të pasakta. Mos u mbështet verbërisht në atë që dëgjon, filtro, analizo dhe prit për më shumë qartësi. Ritmi i ditës pritet të jetë i shpejtë, madje her pas here pak kaotik. Në ambientet profesionale, fjalët mund të keq interpretohen lehtë, ndaj përpiqu të jesh i saktë dhe i matur në komunikim. Është e rëndësishme të gjesh momente për t'u qetësuar dhe për të shkarkuar tensionin mendor, ndërsa dita përparon. Energjia zhvendoset drejt shërbimit dhe organizimit. Do të ndjesh një dëshirë të fortë për të ndihmuar të tjerët me gjëra praktike, për të rregulluar detajet dhe për të vënë rregull në jetën tënde. Kjo është një kohë ideale për sistemimin e punëve të vogla, organizimin e planeve, përmirësimet të nevojshme në rutinë, edhe pse mendja mund të fokusohet te ajo që ende nuk është në rregull. Yjet këshillojnë të ecësh hap pas hapi, mos u mbi ngarko. Ndaje detyrat në pjesë të vogla dhe gjithçka do të bëhet më e lehtë. Mesazhi astrologjik për binjakët, qetësia dhe organizimi sot janë çelësi i suksesit nesër. Gaforja, sot, në nivel mendor, gaforja ndjen sikur po kërkon diçka më shumë. Ndikimi mes Mërkurit dhe Jupiterit krijon një tension të lehtë, duke sjellë mendime të shumta dhe ndonjë mospërputhje me të tjerët. Mund të mos jeni plotësisht në një mendje me njerëzit përreth, por kjo nuk duhet parë si problem. Përkundrazi, është një shenjë që ke nevojë për pak hapësirë mendore për të reflektuar dhe për të riorganizuar idetë. Një pauzë e vogël, qetësimi i mendjes apo mendimi i thellë sot mund të jenë shumë të dobishme, ndërsa dita avancon. Hëna kalon në shtëpinë tuaj të pestë astrologjike, zonën e gëzimit, krijimtarisë dhe kënaqësive personale. Kjo sjell humor më të ngrohtë, dëshirë për shoqëri, energji pozitive për argëtim. Do të ndihesh më i gatshëm të ndash mirësinë dhe bujarinë me të tjerët.
duke shijuar momentet e lira dhe duke i dhënë vetes kohë për kënaqësi të vogla që ushqejnë shpirtin. Mesazhi astrologjik për gaforen: lejo mendjen të pushojë dhe zemrën të gëzohet. Balanca sot sjell harmoni. Luani, sot ekziston një prirje për të egzageruar atë që thuhet, madje edhe atë që mbetet e pathënë. Luani. Kjo mund të mos jetë në favorin tënd, ndaj yjet këshillojnë maturi në komunikim. Megjithatë, nëse e kontrollon këtë energji, dita bëhet shumë e mirë për të fituar perspektivë më të gjerë mbi situatat. Po mendon në mënyrë më madhore, por njëkohësisht po thjeshton gjërat që kanë rëndësi. Kjo të ndihmon të qartësohesh dhe të marrësh vendime më të mençura. Më vonë gjatë ditës, hëna kalon në sektorin e familjes dhe shtëpisë. Kjo të shtyn të tërhiqesh pak, të qëndrosh më shumë me veten ose pranë njerëzve të afërt. Është koha ideale për qetësi, pushim emocional, rikthim në ekuilibër. Ke nevojë për paqe dhe ambient të qetë për t'u përqendruar dhe për të rifituar energjinë. Mesazhi astrologjik për Luanin: qetëso ritmin. Shmang teprimet dhe lejo qetësinë të forcojë. Virgjëresha, sot kujdes me teprimin. Virgjëresh, energjia e ditës sjell një optimizëm pak të shtuar, që mund të bëjë të vlerësosh situatat më mirë se sa janë realisht. Mund të ndihesh i shtyrë nga një padurim i brendshëm për të bërë më shumë me jetën tënde, por kjo mund të çojë në premtime apo pritshmëri të egzageruara. Yjet këshillojnë të mos marrësh vendime të rëndësishme vetëm mbi bazën e informacioneve që vijnë sot. Jo çdo gjë është aq e qartë sa duket në pamje të parë. Është më mirë të fokusohesh te pamja e përgjithshme, te ndjenjat dhe vizionet afatgjata, ndërsa punët e detajuara t'i lësh për një moment më të përshtatshëm. Më vonë gjatë ditës, hëna kalon në shtëpinë tuaj të tretë astrologjike, zonën e mendjes, komunikimit dhe mësimit. Kjo sjell kuriozitet më të madh, dëshirë për të mësuar gjëra të reja, guxim intelektual. Do të jesh më i hapur për ide të reja dhe për rreziqe mendore që në fund sjellin përfitime të mira. Mesazhi astrologjik për Virgjëreshën: mos u ngut sot, shiko më gjerë, mendo më qetë dhe lejo dijen të udhëheqë. Peshorja, sot mund të përpiqesh të përqendrohesh te detyrat e përditshme. Peshore, por rutina nuk të sjell kënaqësinë e zakonshme. Mendja ka prirje të endet, qoftë nga shpërqendrimet përreth, qoftë nga një ndjeshmëri më e madhe ndaj tyre. Në të njëjtën kohë, po kërkon kuptim më të thellë në atë që bën dhe në drejtimin e jetës tënde. Një qëllim më i lartë apo një arsye më e madhe për veprimet e tua po tërheq vëmendjen sot. Humori yt është miqësor dhe kureshtar, por renditja e prioriteteve mund të jetë pak e vështirë. Nëse heq dorë nga nevoja për të kontrolluar gjithçka, do të ndihesh shumë më i lehtësuar. Më vonë gjatë ditës, hëna kalon në shtëpinë tuaj të dytë astrologjike, zonën e sigurisë, vlerave dhe nevojave fizike. Kjo sjell fokus më të madh te rehatia personale, dëshirë për stabilitet, nevojë për më shumë parashikueshmëri. Mund të kërkosh kënaqësi të thjeshta dhe një ritëm më të qetë që të jep siguri. Mesazhi astrologjik për Peshoren: kërko balancën mes ëndrave dhe realitetit. Sot qetësia vjen nga thjeshtësia. Akrepi, sot mund të ndodhë që dikush ta zmadhojë një situatë më shumë se sa duhet. Akrep, energjia e ditës sjell egzagjerime që mund të çojnë në keqkuptime, gabime ose pak frustrim. Prandaj, mos i merr të gjitha fjalët si të vërteta absolute, filtro informacionin dhe ruaj qetësinë. Megjithatë, mendja jote është aktive dhe mund të shijosh disa udhëtime mendore që, edhe pse jo gjithmonë praktike, sjellin ide interesante dhe mësime të vlefshme. Më vonë gjatë ditës, hëna hyn në shenjën tënde. Kjo rrit ndjeshmërinë, energjinë emocionale, dëshirën për përfshirje. Do të ndihesh më i lidhur me gjithçka që ndodh rreth teje. Por njëkohësisht mund të mos dish saktësisht ku ta drejtosh gjithë këtë energji të shtuar. Është moment ideal për reflektim dhe për gjetjen e ekuilibrit të brendshëm. Idetë e tua sot janë veçanërisht të ndritshme dhe kreative. Dhe kjo është një kohë e fortë për t'u lidhur me nevojat e tua emocionale. Mesazhi astrologjik për Akrepin: mos lejo egzagjerimet të turbullojnë, qetësia dhe vetdia do të udhëheqin. Shigjetari, sot ekziston një prirje që njerëzit t'i fryjnë gjërat më shumë se ç'duhet. Shigjetar, situata të vogla mund të duken më të mëdha, ose fjalë të thjeshta të marrin peshë të panevojshme.
informacionet dhe personat përreth mund të shpërqendrojnë lehtë, ndaj ruaj fokusin. Megjithatë, dita është shumë e mirë për hapa të vegjël, por të mençur, veprime të buta dhe plane të qeta që në fund punojnë në favorin tënd. Mund të gjesh mënyra për të zgjeruar horizontet personale, qoftë përmes ideve të reja, mësimit apo planifikimeve afatgjata. Më vonë gjatë ditës, hëna kalon në shtëpinë tuaj të 12 astrologjike, zonën e qetësisë, reflektimit dhe pushimit shpirtëror. Kjo të shtyn të kërkosh kohë vetëm për vete, qetësi mendore, rikuperim energjie. Mund të mos arrish të bësh aq shumë sa kishe planifikuar, por kjo nuk është negative. Përkundrazi, kjo pauzë është e nevojshme për të rimbushur për ditët më të ngarkuara që vijnë. Mesazhi astrologjik për shigjetarin, ngadalëso ritmin sot, qetësia është burimi yt I forcës për nesër. Bricjapi, sot tranzitet planetare zgjojnë ide më të mëdha dhe mendime më të gjera. Bricjap, fokusi largohet nga detajet e përditshme dhe shkon drejt vizioneve afatgjata, planeve dhe ëndrave që kërkojnë hapësirë për të zhvilluar. Megjithatë, ekziston rreziku për të keqvlerësuar kohën, paratë apo energjinë që kërkojnë disa situata. Yjet këshillojnë të mos marrësh angazhime të reja tani, e madje as të premtohesh për diçka që nuk je I sigurt se mund ta përballosh. Nëse përqendrohesh në krijimin e më shumë harmonie me miqt apo njerëzit përreth, do të kesh sukses. Mjafton të tregohesh fleksibël, më vonë gjatë ditës. Hëna kalon në shtëpinë tuaj të 11 astrologjike, duke sjellë një energji më miqësore dhe çliruese. Kjo ndihmon për lehtësimin e presionit, shprehje më kreative, ndjesi rehatje në komunikim. Do të ndihesh më I lirë për të shprehur idetë dhe emocionet, ndaj lëre kreativitetin të rrjedhë natyrshëm. Kjo është një ditë për rikuperim dhe rimbushje energjie para sfidave të reja që po afrohen. Mesazhi astrologjik për bricjapin. Mos u ngarko sot, qetësia dhe kreativiteti janë përgatitja më e mirë për të nesërmen. Ujori, sot mund të kesh prirjen të egzagjerosh situata më shumë se sa janë në të vërtetë. Ujor, yjet të këshillojnë të mos nxjerrësh përfundime të shpejta dhe të marrësh informacionin e thjeshtë me një dozë rezervë. Ka mundësi për keqkuptime ose vlerësime të gabuara, por kujdesi dhe dashamirësia jote mund ta kompensojnë këtë. Energjia që ke sot nuk është negative, thjesht duhet përdorur me mençuri. Në moderim, kjo të ndihmon të zgjeroj horizontet, të marrësh iniciativa të reja dhe të eksplorosh mundësi të ndryshme. Më vonë gjatë ditës, hëna kalon në majën e hartës tënde diellore, duke vënë në fokus përgjegjësitë. Kjo sjell përqendrim më të madh tek detyrat me kuptim, ndjesi lehtësie me punët e rëndësishme, pak si interes për gjërat e kota. Sot do të ndihesh më komod duke përballuar detyrat serioze sesa duke u shpërqendruar me gjëra të parëndësishme. Mesazhi astrologjik për ujorin, përdor energjinë me mençuri dhe përqendrohu te ajo që ka vlerë. Kjo sjell rezultatet më të mira. Peshqit, sot, tranzitet e ditës sjellin një energji të ndjeshme dhe pak të paqëndrueshme. Peshq, kujdes mos e vlerësosh tepruar kohën ose energjinë që ke përpara se të angazhosh veten në diçka të rëndësishme. Ide idealiste dhe impulse humanitare mund të dalin në pas sot, duke të shtyrë drejt qëllimeve më të larta ose veprimeve që ndihmojnë të tjerët. Më vonë, hëna hyn në shtëpinë tënde të 9 astrologjike, duke nxitur zgjerimin e mendjes dhe përvojave përmes udhëtimeve të pazakonta, njohurive të reja ose eksperiencave të ndryshme. Prakticiteti mund të mos ketë prioritet tani, ndaj është e mençur të ndaj idetë ose planet në pjesë të vogla. Kështu mund të ecësh hap pas hapi dhe të arrish përparim të qëndrueshëm, pa u ndjerë I mbingarkuar. Mos vendos pritshmëri shumë të larta për veten sot. Lejo vetes të eksplorosh idetë dhe dëshirat pa I shtyrë gjërat në ekstrem. Mesazhi astrologjik për peshqit, zgjero horizontet e tua me maturi, çdo hap I vogël drejt ëndrave ka vlerë.